Shife këtu kam nga këto. U, s'kam bërë asnjëherë video se si duket shtëpia ime. E kam bërë natën, në mos gaboj. Po që kështu është ditën. Është kjo pishina këtu që unë nuk jam futur asnjëherë dhe nuk kam në mendje të futem, të them të drejtën. Se është shumë e ngrohtë. Dhe nuk më pëlqejnë pishinat e ngrohta. Dhe kalojmë këtu. Dhe këtu janë këta peshqit. Sa cute që janë. Po marrin. Qa po bëjnë këta? Wow. Si kisha parë ndonjëherë të mbledhur këtu të gjithë. Shiko, po më ndjekin mua. Shiko, e ndjejnë energjinë e mirë. Që si janë, ua, sa të paparë, shiko. O, ikën, aq e patën. O, jo, po vinë. Shiko, kur them unë, mos duan të hanë këta. Ua. Që si më ndjekin? I swear to God, është nga energjia ime. Nga që unë kam një energji shumë të mirë. Tani po hap këtë portën këtu. Kam ngarkuesin në dorë, se harrova ta ngarkoja telefonin në darkë. Edhe sa bëra një dush, dola kështu me kokë të lagur, se ato gocat që më pastrojnë shtëpinë. Morning. Po nuk është morning fare, është ora 2 ose 3 p.m. Edhe ato gocat që më pastrojnë mua shtëpinë ishin, ok, ta pastrojnë sot. Kështu që mu desh të dilja. Edhe pse unë këtu nuk e kam kur shkoj, kur e laj vet flokun, nuk para e thaj, sepse është shumë vap jashtë, kështu që thjesht e laj që të bëj punën e vet. Tani, oh my God, do t'ju marr me vete, po record akoma kjo. E kam bërë me wide angle. Dëshirash. Do t'ju marr me vete. Ok, mu ndalua një video. So, qa kam bërë re është që po më ndalohen videot dhe po humbas goxha footage.